Vetëm 4 ditë që ndrimi në Shqipëri u deshën komisionerit për të drejtat e njeriut në Këshillin e Europës për të arritur në përfundimin se korrupsioni i lartë në gjyqësor është ai që pengon drejtsinë në këtë vend. Nils Muiznieks gjatë të ndrimit të tij nga datat 23 deri në 27 shtator në Tiranë ka përpiluar raportin për vendin tonë duke parë me shqetësim të madh mënyrën si funksionon sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Autoritetet shkruan Muiznieks në raportin e tij duhet të bëjnë më shumë që njerëzit e gjyqësorit të jetojnë në mënyrë efektive. Komisioneri rekomandon depolitizimin në funksionimin e gjyqësorit, duke filluar me forcimin e pavarësisë së Këshillit të Lartë të Drejtësisë, i cili siguron integritetin e gjyqësorit shqiptar. Ai propozon një mënyrë tjetër të zgjedhjes së anëtarëve të qeverisë së drejtësisë. Anëtarët e këtij Këshilli duhet të votojnë me shumicë të cilësuar në parlament dhe duhet të ushtrojnë një ndikim më vendimtar në emërimin, promovimin dhe procedimin disiplinor të gjyqtarëve, duke përfshirë edhe ata të gjykatës së lartë. Çdo ndryrje politike e pavend në funksionimin e gjyqësorit duhet të shmanget. Kjo nënkupton edhe heqjen e përfshirjes së ministrit të drejtësisë në procedimet disiplinore të gjyqtarëve, shkruan Muiznieks. Ndërsa edhe për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm ka të njëjtën zgjidhje, votim me shumicë të cilësuar në parlament. Një problem shumë serioz i drejtësisë në vendin tonë sipas komisionerit është ritmi shumë i ngadalt me të cilin Shqipëria ekzekuton vendimet e gjykatës europiane të drejtave të njeriut dhe kërkon zbatimin e menjëhershëm të tyre. Shkelja të drejtave të njeriut si një problem i kaheshëm i Shqipërisë vazhdon të jetë një njollë në sistemin ligjzbatues në Shqipëri. Të gjitha rekomandimet janë drejtuar institucioneve shqiptare, krerët e të cilave komisioneri Muiznieks i takoi gjatë qëndrimit të tij 4 ditorë në Shqipëri në muajin shtator.